nga Sheikh Muhammad Hasani, i cili tregon thot isha në Qabe. Duke bo tavaf, e pa është njeri që ishte drejtu me dua. Dhe i kishte ngritur duart lartë, thot e shifsha se është me të vërtet i thyer para Allahut më dhrua. Me të vërtet është ashtu si shka kërku Allah të jetë një person gjatë duas. Vallahi shifja sinceritet të kaj, shifle shsa lotet të kaj, e kryva të ofin unala e fara dyreqat dhe jo afrova pak nga patina, ndërsa e që dra në kam dhe i bën dua Allahut. Vallahi thot shifje sinceritet i ti nga trupi i ti, nga qëndrimi i ti para Allah. Thot duke qëndruhun, thot erth një person, e thiri, o fulan, nuk i vuni veshaj. Jashtini, thot, dishka në gjep, në gjepin e ti dhe u largu. E prita, thot, diri sa e kryti duan, dhe i shkova, tha, selam aleikum, tha, aleikum, selam, tha, jom të qëndru, ka ko gjatë që a qëndru e pas te jesh. E Muhammed Hasani vetë, e ka bo këtë rast. Ai personi ishtë nga jemim. Thot, kom qëndru, ko gjatë mas te jesh. Thot, kalzom, që ke lutë Allah? Kjo thonë, më ban halal, se kjo është qështje me smeje dhe Allah, ka thonë të bëjbe në Allah, në kalzom arast. Se ty jom të i pritë. E ngushtan që Muhammed Hasani atë, dhe i thotë, Allah, i thotë që jom një gjendje, që ka vetëm Allah më atë një gjendje. Jom një vështirësi, që ka vetëm Allah më atë një vështirësi. Dhe jam një nevoj, që vetëm Allah adin nevojnë ti, me thot, pasha Allah, nuk e kom lut kërkën në dunja. Nuk e kom lut asken, me ka mundsu Allah me ardhë këtu, e tash jam të e lut Allah. Thot, dhe pastaj e shef, nuk e di, e në Muhammed Hasani thot, nuk e di, thot, a, e ka vrejt, kur i ka ardhë e personi, apo nuk e ka vrejt. Personi pa njofshëm, thot, si për mu dhe për atë. Thot i merë ato kër i shef, thot, Wallah, i thot, Allahu thot, jo se më ka pranu doan, po tre herë më ka shumë fishu kërkesën që e kom pas gjatë kësaj doaj. Ka kërku për Allahot, ka pas nevoj me bledi shka, me mardi shka, ka pas nevoj për të holla, ka artë tre fish, aj Allah pa i ullë duhtë. I ka artë, parmendoti me jenë harem, jenë qabe, kemi miliona njerës të i bëtë tavaf, Allahu e qënë një bëmirës, e mësën, kemi shku ke filani dhe kemi alan atina dhe kemi shku. Kush e bon këtë? Kush e bon këtë? Allah pa e ullë durë, duke bo dua, ka arë person, a ki pa dhe kun ti personi marë me tishti pare në gjepa dhe me shku asë një fasku zërë? Ki pa me arë me ti nëzirë, po, a mu me tishti? Nuk i pa. E duaja e bën që duke bo dua me ardhe njëriu me të adhon sadakan, me të adhon zeqatin në gjep, se Allah e din se ti ke nevoj edhe pësaj nuk e din. Kush e mësoj atë miliona njerës në gjami, në qabe, kush e ka mësoj atë miliona njerës se filani ka nevoj? Allah e madhruar e ka urdhru atë person, shka ke filani, edhe lene ati edhe shka. Për kjo është duaja. Kjo është duaja, a mësa ka bindje. Sa ka edukat dhe sa ka nështrim gjatë bërës e kësaj. Lusë Allah në madhruar, që të mos i harrojmë premtimit Allah. Ta kujtojmë Allah, ka thonë, e dhe unë i e se gjiblikum, lutë një mube, unë i o pranoj.